Mëngjes miqt e Good Morning Fitness. Sot si çdo ditë vazhdojmë me programin e radhës. Kemi një program të ri abdominalesh, multiplex ushtrimesh. Atëherë, marrim tapetin ton si gjithmonë, këmbët e përthyera dhe do të bëjmë një ngroje të masës abdominale qendrore. Ngrihemi, shtym përpara. Ulemi, ngrihemi. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, edhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 sekonda pushim nga ushtrimi në ushtrim. Mos harone. Vazhdojmë. Të njëjtën lëvizje e kemi me hedhjet anash. Kjo është vetëm ngroja e masës abdominale. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Të njëjtën pozicion ne mund bëjmë dhe një zgjatje duke u mbështetur në majet e gishtave, në brylat dhe duke ngritur kokën lart. Kthehemi tek ushtrimet. Kam thënë që stretching dhe zgjatja e muskujve është domosdoshme për ato muskul që ne po punojmë. Vazhdojmë ushtrimet me radhë. Dy duart pas koke, bashkojmë bryllin e dorës së djathtë me këmbën e majtë. 1. Ndrojmë krah. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Mos harroni frymarrjen. 2. 3. 4. 5. 6. 7, 8, edhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Qëndrojmë, bëjmë një pushim. Atëherë, këto ushtrime do i përsërisim nga 2 herë. Pra, çdo ushtrim që do bëjmë, do e përsërisim nga 2 herë. Mund bëni 5 deri në 10 sekonda pushim, jo më shumë. E përsërisim dhe njëherë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, edhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Këtu ku jemi, bëjmë bicikletën në ajër, duke bashkuar këmbët me bryllin, shpejt e shpejt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Atëherë, në këtë pozicion do ndjeni djegje të masës abdominale qendrore afër stomakut, sepse ne po japim një kolpo atij muskuli duke bërë një drop set, pra në qoftë se jemi duke punuar një ushtrim me tepër sëri, duke lëvizur të dyja pjesët e trupit, atëherë ne bëjmë të njëjtën lëvizje me amplitud më të vogël dhe më të shpejt, duke rënduar muskulin dhe duke ngopur atë me gjatë. Në momentin kur ju keni djegje, atëherë po e bëni siç duhet atë ushtrim. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër të radhës. Pas këtij ushtrimi, do ngrejmë njërën këmbë, është shumë e rëndësishme që këtë ushtrim ta bëni shumë ngadalë. Ngrihemi lart dhe ulemi. Pra, dy supet nuk shtrihen në tokë. Ulet vetëm masa e shpinës në tokë. Vazhdojmë. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ndrojmë këmbë. Janë ushtrime pak më të vështira dhe që japin ndjegje në masën abdominale. 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, dhe 8. Më merret fryma sepse është ushtrim që jep shtypje të mushkërive, pra të pjesës së sipërme të stomakut, ndikon në abdominalet e para. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër të radhës. Ishim në një këmbë, e njëta gjë bëhet duke e përkullur këmbën. Pra, jemi në
1, 2, 3, 4, kjo është pozicione, 6, 7, 8, dhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ndrojmë këmbë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Djegja është e vazhdueshme, një pas një. Kthehemi, i krijojmë një shplodhje muskujve të barkut duke bërë një zgjatje të tyre. Pas një qëndrimi 10 sekonda, rikthehemi në ushtrimet e radhës. Atëherë, vazhdojmë ushtrimin tjetër të radhës me ngritje të këmbëve dhe kapje të tyre. I ngrejmë dy këmbët lartë dhe do mundohemi të kapim majet e gishtave. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pra, ky është ushtrimi tjetër i radhës, duke ngritur të dyja këmbët, të kryzuara dhe duke munduar për të hedhur për të kapur majat e gishtave. Jep tension përsëri në pjesën e sipërme dhe të mesme të abdominaleve. Hidhemi tek një ushtrim tjetër i cili do të na ndihmojë për të kapur dhe pjesën anësore të abdominaleve. Këmbët qëndrojnë në mënyrë të përthyer, një dorë është në tokë dhe tjetra mundohet të ngrihet dhe të ulet pa prekur tokën. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Është e nevojshme për të reguluar frymarrjen, sepse kur punojmë anësoret, kemi një shtypje të dy kaheve të mushkërisë. Dhe gjithmonë kemi nevojë që të çlirohemi dhe të ngrihemi për të reguluar frymarrjen. Këtë e bëjmë brenda 10 sekundave kur kemi pauzën nga ushtrimi në ushtrim. Hidhemi tek ushtrimi tjetër. Përsëri me anësoret, të kryzuara këmbët, njëra dorë bashkohet me këmbën tjetër. Përsëri flasim për pjesën e sipërme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dhe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ndrojmë kraun. Vazhdojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dhe një teqe. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Regulojmë frymarrjen. Përsëri në 10 sekonda pushim. Kalojmë në ushtrimin tjetër të radhës. Zbresim në pjesën më poshtë të abdominalve, pra në pjesën e poshtme dhe më të vështira. Atëherë, vendosim duart pas gluteusit dhe mundohemi të ngrejmë këmbët lartë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pa ndaluar, vazhdojmë, bëjmë lëvizjen mekanike një pas një. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Përsëri, gëshërëm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 sekonda pushim, përsëri pas këtyre ushtrimeve të një pastjeshme. Pra i kemi dhënë një kol për pjesës së poshme. Hidhemi përsëri për këtë pjesë
për pjesën e poshme, gjithmonë në pozicionin drejt. Pra, do shtym lart drejt. 1 2 të riqemi, 3 i të rejqim këmbët nga vetja. 5 6 7 8 edhe 1 2 3 4 5 6 7 8 Si që shikoni, majet e gishtave nuk i mbajnë në pozicion të shtrirë, por i mbajnë në pozicion vertikal. E njëjta gjë bëhet dhe për pjesën anësore. Atëherë, mbështetemi përsëri në pozicionin që ishim dhe këmbët do të jenë të përthyera në një K, të cilat vijnë drejt trupit. 1 2 3 4 5 6 7 8 Kalojmë në anën tjetër, e njëjta gjë. Pra, ato përthyen njëra pas tjetrës dhe godasin në pjesën anësore që ne po punojmë. 1 2 3 4 5 6 7 8 Pra, si që shikoni, janë disa ushtrime dhe çdo ditë po nxjerrim ushtrime të reja për masën abdominale, sepse çdo ushtrim i ri që merret prek një muskul të prëndshëm që ne ndoshta nuk e kemi prekur me ushtrimet e tjera. Pra, për abdominalet, provoni ushtrime të ndryshme dhe ndryshojeni ato herë pas here. Është gjë shumë e mirë dhe të shikoni që çdo ushtrim të ri që merrni, do keni shumë vështirësi si fillim që ta bëni atë, sepse vetë muskuli abdominal krijon imunitet ndaj ushtrimeve që ju keni bërë zakonisht. Është muskul me shumë teka, kështu thuhet. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër dhe të fundit. E njëta gjë për pjesën anësore, e cila ka një sekret. Atëherë, që të krijoni masën muskulare të barkut, jo në pozicion të drejtë të kutijave, por në formën e V-ve, pra kur kutijat të vinë në V dhe janë abdominalet më të kërkuara dhe me janë abdominalet që kanë marrë çmime pra në konkurset të fitnessit, janë pikërisht abdominalet që vinë në formë V-ja. Dhe ushtrimet që e krijojnë ato në formë V-ja janë përveç genetikës. Kemi pozicionet ku punohet në pjerësi abdominale. Pra, punohet shumë në pjerësi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Pra kjo është pjerësia që ne japim abdominaleve. Në momentin kur ne bëjmë shtypjen në pjerësi dhe vetë abdominali merr formën e pjerët nga lart poshtë drejt qendrës së barkut. E njëjta gjë bëhet edhe në krahun tjetër. Besoj nuk e dinit këtë sekret. 1 2 3 4 5 6 7 8 Këto ushtrime duhet i arrini 20 deri në 50 copë pra për set. Dhe këto ushtrime duhet i përsërisni 4 deri në 6 seri. Këtë që sapo tregova. Ju uroj një ditë të këndshme. Shikohemi në puntatën e vim.